Pra, pa arsyesë rezolutës, Ukraina nuk mund të veprojë apo jo. Deri tashmë nuk deri ka. Pra, është vetëm thjesht hapi i parë për ta qenë. Rezoluta nuk është aprovim. Rezoluta është një jo, për të akt politik mm-hmm. i cili mbahet nga Bashkimi Evropian, por kjo nuk mjafton nëse nuk ka leje të drejtpërdrejt nga shtetet furnitore apo ato dhe kryesisht flasim për Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë në rastin konkret. Për këto lloj sistemesh raketore. Mm-hmm. Nuk e di se si do jenë zhvillimet, pritet pas takimit të shihen ajo që është më e rëndësishme, cila do jenë pikat e planit të fitores të paraqitur nga presidenti Zelenski. Megjithatë nga ana tjetër ka këtë zhvillim, por ka edhe një kundër zhvillim tjetër, i cili më shohet kote fundit shumë për atë që është diskutimi apo ulja në tryezën e negociatave, duke patur edhe ose duke përfshir edhe Rusin. Shtetet të caktuara brenda Bashkimit Evropian kanë filluar të mëshojnë më shumë ose të shtyjnë drejt këtij opcioni në mënyrë që edhe të kemi nisjen e negociatave të para për përfundimin e luftës. Beson profesor se mund të jetë i suksesshëm ky version? Duhet parë në radhë të parë se si do jetë zhvillimi pas takimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë përmban ky dokument dhe nëse ky dokument është një akt i cili vazhdon ose i mëshon vazhdimit të konfliktit apo shkon drejt asaj që janë që ulja në tryezën e bizetimeve. Nuk kemi deri tashmë të dhëna se çfarë përmban ky dokument, kështu që duhet pritur për të vendimin nëse duhet të marr Joe Biden. Duhet bërë publik në radhë të parë që të arrim që të diskutojmë mbi këtë çështje. Sigurisht nuk dihet nëse do e marrë Joe Biden. Në momentin që ky plan i fitores i paraqitet apo do i paraqitet, nëse i përmbajemi versionit fillestar, edhe kandidatit republikan dhe ish presidentit Trump, kjo do të thotë që vendimet të tilla besoj se do shkojnë pas zgjedhjeve të nëntorit. Pra, e gjithë fryma e këtij konflikti mbahet për pas zgjedhjeve të nëntorit dhe cili do jetë rezultati i këtyre zgjedhjeve. Dhe jo vetëm për këto konflikt, po i zhvillimeve të mëdha ndërkombëtare, kryesisht është me vëmendjen kryesore në zgjedhjet e nëntorit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Profesor, më intereson shumë opinioni juaj për sa i përket sulmit të Liban kundrejt Hezbollahut. Para se të futeshim në studio, më the një detaj shumë interesant. Dyshohet se është Mossad, megjithëse ende nuk e ka marrë përsipër diçka të tillë, ama më the diçka më shumë se sa kaq. Duke qenë se ishte një sulm që s'ishte parë ndonjëherë apo jo avangard për nga stili, kanë kontribuar dhe kanë organizuar element të rinj që nuk i përkasin inteligjencës izraelite? I përkasin inteligjencës izraelite, por jo Mossadit. Ajo që aludohet të paktën, po? Është që ky sulm është marrë përsipër apo është organizuar nga një grup që quhet grupi 8200, po? Që është një grupim brenda shërbimit informativ të ushtrisë në Izrael dhe është një grup i cili kryesisht merret me ato që janë sulmet kibernetike dhe me ka një përbërje nga persona të cilët janë të rinë në moshë dhe specializojnë kryesisht për sulmet të tilla. Duke patur parasysh që dhe nga ato të cilët nga lajmet të cilat dolën pas sulmit, vjet re që prodhime apo sulmet të tilla të cilat janë jo konvencionale në një farë mënyre, dhe ashtu si që thatë dhe ju nuk ishin ndodhur më përpara që të shiheshin në, ose që të përdoreshin mjetet të tila, tregojnë atë që është para përgatitja jashtëzakonisht e madhe dhe shumë vjeçare për të patur një sulm të tilë. Duke patur parasysh akoma më shumë që disa nga këto aparate kishin dalë nga qarkullimi ose nuk prodhoheshin këtu e 10 vite më përpara, që do të thotë që ka dy variante, ose janë prodhuar nga izraelitët dhe i janë shitur në një farë mënyre Hezbollah në përmjet atyre që janë kompanive fantazë, ose janë, do thoshja, ndërhyrë në to që në momentin e prodhimit. Gjë që është hedhur poshtë nga kompanitë e prodhimit të këtyre aparaturave. U thanë se ishin blerë në Hungari, në mos gaboj.
Apo? Pagersat po ishin bler në Ungari, mm-hmm. kurse pjesa e Radio Marsve ishte prodhim japonez, ndërkohë kompania japoneze ka dalë me një qëndrim publik në të cilën thotë që kemi 10 vite që nuk prodhojmë aparatura të tilla. Mm-hmm. Do të thotë që këto aparatura janë prodhuar gjatë kësaj periudhe jo nga kompania e cila të paktën ose marka brendi i në të cilën njihet, por është prodhuar nga një kompani ose nga shërbime të tjera të cilat i kanë arritur të i shesin nëpërmjet kompanive fantazm tek Hezbollah. Profesor, pas Hamasi duket se Izraeli objektiv ka Hezbollah. Do t'ja arritë që të shkojë deri në fund? Nuk e di nëse do arritë të shkojë deri në fund, duke patur parasysh se flasim për një organizatë ushtarake e cila është ndoshta më e fuqishmja në rajon. Si organizatë ushtarake, duke patur parasysh që nuk është organizatë shtetërore, bashkëpunon ngushtë, por nuk është një ushtrik konvencionale e një shteti. Rrjedhimisht flasim për një organizatë e cila është më e fuqishme në aspektin ushtarak, me një kapacitet ushtarak dhe raketor të jashtëzakonshëm të mbështetur nga shtetet si Irani, apo të mbështetur edhe nga shtetet të tjera, aludohet edhe nga Rusia, në lidhje me sistemet raketore të cilat tashmë në orët e fundit ka filluar dhe po i ka përdorur apo i ka sulmuar Izraelin pas asaj që ishte ofensiva e orëve të mëngjesit nga Izraeli brenda territorit në Liban dhe duke patur në objektiv ato që ishin sisteme raket hedhse të Hezbollahut. Hezbollahu tashmë të paktën ishte zyrtare nga Ministria e Brendshme Izraelite që ka lëshuar rreth 150 raketa brenda territorit të Izraelit. Një përshkallëzim i konfliktit, do thoshja unë, në qoftë se do i referohemi edhe medjave ndërkombëtare të sotme, do sillte një katastrofë të jashtëzakonshme jo vetëm për dy vendet apo për një rajonin më të gjerë. Ajo e cila shihet ose zgjatja e një konflikti të tillë me vendet e rajonit do sillte edhe radikalizimin e elementëve të caktuar brenda rajonit, por edhe në Europë. Kjo është frika më e madhe për Europën, duke patur parasysh se një pjesë e mirë e emigrantëve në Europë vinë nga vendet të rajonit apo janë në Europë prej vitesh në si emigrant, mund të ketë një radikalizim të këtyre fenomeneve ose të këtyre elementëve, të cilët mund të ndërmarrin edhe akte të cënimit të sigurisë brenda Europës. Pra, një përshkallëzim dhe një zgjatje në kohë e këtij konflikti sigurisht që ka efektet ndërmjet vendeve, por ka dhe efektet në ato që është shtetet kryesore të Europës dhe që janë shtetet kryesore pritëse të emigracionit. Mm-hmm. Profesor, më të roj që shumë vëmendje një lajm i fundit. Turqia po rishikon sigurinë e pajisjeve. Të komunikimit pas shpërthimit në Liban, tani ta kuptojmë. Ky është një sinjal i fortë se tashmë Izraeli dhe Turqia janë armiq me njëri tjetrin? Ky është një sinjal i fortë në radhë të parë për çështjen e sigurisë të